Edhe në Rusi një ta gjë është, janë shumë dakord me kolegët, Amerika po kthehet në një armik të dashur, për shumë një pjesë e vogël e vazhdojnë ta quajnë armik tamam sade, dhe kjo pjesë, do me thënë, janë një pjesë të nacionalistësh që janë të pa ndrejshëm, si i thonë, ata janë dhe jashtë ndoshta kontrollit të Putinit, por që nuk kanë shumë besueshmëri dhe influencë në opinionin publik dhe në realitetin në Rusi. Prandaj është e vërtet që po bëhen shumë ndryshime të jashtëzakonshme dhe edhe këtu njerëzit janë të shtangur, nuk po marrin shumë vesh. Një reakcion si dhe nga ju, do me thënë gjithçka po kthehet upside down, si i thonë. Trumpi edhe sot lëshoi një mesazh në rrjetin social të vet dhe ku foli përsëris për dallkallukun Biden, që ai bëri të gjitha këto gjëra, që po të ishte ai president nuk do të ndodhte kjo gjë, do me thënë e përsëriti ato tezat e veta, pra ndoshta ky ka qenë një mesazh jo vetëm për elektoratin e vet, por edhe për presidentin Putin, që shiko sa i mirë jamun edhe hajt na bën një lëshim. E di qa më kujtova me këtë dallkallukun Biden, më kujtohet një barcalet që na i thonin që qarkullonte gjatë luftës ftohtë. Një rusë dhe një Amerikan me një tjetrin i thonë që ne jemi vendin më demokratik, thoshte Rusi. Jo, më demokratik imi ne, thoshte Amerikane. Pa hajtë e provojmë, dhe thoshte Amerikane, ja unë shkoj për para shtëpisë së Bardhë dhe them, poshtë presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Edhe unë tha Rusi, shkoj tha në Kremlin dhe them, poshtë presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Tani, jemi në këtë frymë. Këtë barcalete ka thonë Reagan kur takoi Gorbachevin, masi u bë takimin në 87-ën dhe filluan të uleshin gjakra dhe atëherë si tani, se historia shpesh herë përsëritet, e ka thonë këtë shumë e bukur kjo.